Mirëdita të gjithëve. Unë sot kam kënaqësinë që të vi pak për herë të parë në zyrat e inspektoratit të përgjithshëm, në zyrat e reja dhe të prezantoj drejtuesin e ri të inspektoratit të përgjithshëm. Besoj që nga mediat jeni bërë me dije për emërimin e tij, por mua më takon të them dy fjalë përpara se t'ia kaloj fjalën drejtuesit për inspektoratin, për gjithë punën që është bërë përpara. Për gjithë punën që zoti Ajdari u largua dhe sot në fakt ka marrë dhe ai një detyrë të re, ka bërë në këto 10 vite që ka drejtuar inspektoratin. Unë kam pasur fatin që ta ndjek nga shumë afër gjithë reformën që ka bërë inspektorati, që nga ligji dhe të gjithë miratimi i ligjit vitin e kaluar ishte një hap shumë i madh drejt konsolidimit dhe reformimit të institucionit i cili duhet të shërbejë si koordinues të gjithë sistemit inspektimeve, i cili për hir të së vërtetës në kaq vite që kemi punuar vijon të ketë problematika. Ne në mandatin qeverisës që sapo ka filluar kemi një synim shumë të qartë që duam që biznesi ta shoh vendin, ta shoh shtetin, ta shoh institucionet publike si partner dhe inspektimet të mos kenë logjikën e dënimit, por inspektimet të kenë logjikën e përmirësimit të bizneseve me qëllim përmbushjen sa më të mirë të regjistracionit, me qëllim që secili prej bizneseve të ofrojë atë shërbim, të ofrojë atë produkt që të jetë konform legjislacionit në fuqi. Në shumë raste, inspektoratet janë parë si institucione të cilat vendosin gjoba dhe penalitete, ndërsa neve synimi ynë është inspektoratet të shihen si institucione që janë në krah të biznesit dhe që i suportojnë me qëllim, siç thash, ofrimin e një shërbimi, një produkti me standard më të mirë. Në fazën ku ndodhet Shqipëria sot, ku sigurisht ne synojmë që të arrijmë standardet europiane në ofrimin e shërbimeve, në prodhimin e mallrave, roli i inspektimit bëhet akoma më i fuqishëm dhe bashkëpunimi i inspektorateve me biznesin kërkon një vëmendje të veçantë. Kjo është arsyeja pse ligji e fuqizon rolin e inspektoratit të përgjithshëm dhe kjo është arsyeja pse të gjithë së bashku do duhet që gjatë vitit që sapo ka filluar të punojmë fort me qëllim përfundimin e reformës dhe me qëllim që të japim një shërbim sa më efikas për bizneset. Ne në thelbin e reformës, që në fakt prej vitesh është diskutuar dhe është hyrë shumë nga zoti Ajdari, ka qenë pikërisht ky që masat e para të jenë rekomanduese dhe jo penalizuese, me qëllim që bizneset i jepet koha mjaftueshme për t'u rregulluar dhe të mos shkojmë direkt te penaliteti. Kjo është e para. E dyta, shumë e rëndësishme, lidhet me dënimet, pra me gjobat, me ankimimet e gjobave. Në shumicat prej rasteve inspektoratet vendosin penalitete dhe ishte po inspektorati që duhet të gjykonte mbi penalitetin, duke krijuar një konflikt interesi për gjykimin e paanshëm të gjobave. Kjo është një procedurë e cila nuk ndodh më, është një procedurë e cila do të menaxhohet nga inspektorati i përgjithshëm dhe në fakt është një procedurë që ka filluar të menaxhohet nga inspektorati i përgjithshëm, duke i dhënë frymë dhe duke i dhënë jetë reformës në këtë aspekt. Nga ana tjetër edhe rekrutimi është një komponent i rëndësishëm i reformës, i cili duhet të pra sipas ligjit që tashmë është në fuqi, do të bëhet në formë të qëndërzuar, pasi cilësia e inspektorëve, niveli i edukimit të inspektorëve, që në rekrutim, por edhe gjatë gjithë karrierës, është jashtëzakonisht i rëndësishëm, me qëllim që vizionin që qeveria ka në ofrimin e këtij shërbimi, pra të inspektimeve, të zbatohet në formën e duhur nga personat e duhur, të cilët jo vetëm duhet të kenë integritet, por duhet të kenë aftësitë e duhura me qëllim të kuptojnë legjislacionin, të shpjegojnë legjislacionin dhe mos lënë hapësira për interpretim.
Të gjitha këto janë sfida të cilat ne kemi filluar t'i përballojmë të gjithë së bashku, janë sfida të cilat zoti Sula do duhet t'i ndjek me të njëjtën ritëm që ne kemi pasur dhe e fundit që unë kam për të thënë, për sa i përket sistemi, për sa i përket zbatimit të ligjit është sisteme, nuk ka në thelbin e qeverisjes tonë, ka qenë ndërtimi i sistemeve, pasi ne besojmë fort që vetëm nëpërmjet sistemeve ne mund të luftojmë korrupsionin dhe mund të garantojmë institucione të cilat janë të forta, të besueshme dhe që nuk varen nga vendimarrja e një individi, por drejtohen nga një logjik e bazuar në risk dhe bazuar në sistem ku përzgjedhja e subjekteve për inspektim bëhet bazuar në një metodologji risku të mirë përcaktuar dhe nuk është një përzgjedhje individuale e cila mund të shkaktoj apo të lejoj hapësira për abuzim apo për vendimarrje personale. Nuk janë pak, janë shumë sfida. Ju ne sot jemi me të gjithë kryeinspektorët e inspektoratave më të rëndësishme, po ndërkohë jemi edhe me gjithë stafin e inspektoratit qendror dhe unë dua t'ju falenderoj të gjithëve për punën e tanishme, në veçanti dua të falenderoj ekipin e inspektoratit qendror që në vitet e fundit ka punuar shumë, qoftë për hartimin e ligjit, qoftë për hartimin e akteve nënligjore dhe për hartimin dhe suportin e institucioneve inspektuese me qëllim hartimin e strukturave dhe kushtueshmërinë e ligjit, por dhe zbatimin e tij. Jam e bindur që i gjithë stafi do të vazhdojë të punojë me të njëjtin dedikim dhe do t'i ofroj gjithë mbështetjen maksimale inspektorit të ri të përgjithshëm, i cili vjen me një karrierë shumë të gjatë, qoftë administrative, qoftë edhe politike, dhe ka një ndjeshmëri të madhe ndaj të gjithë raportit që shteti do të ketë me biznesin. Janë diskutime që ne kemi pasur shansin të kemi bashkarisht më parë në parlament dhe sot do kemi mundësinë që ato vizione të tona të përbashkëta për të ardhur në ndihmë biznesit, për ta mbështetur biznesin në kryerjen e funksioneve dhe në zbatimin e ligjit, ti japim jetë me punën e përbashkët. Suporti im pa diskutim do jetë maksimal, por jam e bindur që edhe suporti të gjithëve, bashkëpunimi të gjithëve do jetë aty. Që fjalën. Faleminderit zonjë ministre. Nderuar zonjë ministre, për mua është një moment i veçantë, sot që jam këtu në prezencën tuaj, kuptohet edhe nga mënyra se si e bërë përshkrim të gjithë situatës. Vi për herë të parë, në këtë situatë i dhe ndodhen për herë të parë të situatë, por nga i parë deri te i fundit, do t'i falenderoj për të pjesëmarrje dhe në kuptimin e plotë të fjalës, i konsideroj koleg pa as edhe një lloj, do thosha, hezitimi, që jo të çështës se ku jam unë pozicioni apo ku jeni ju. E para dhe e fundit, unë mendoj dhe gjykoj që çdo person i cili kryen një funksion ka një detyrë për të përmbushur në bazë të kushtetutës dhe të ligjit, sigurisht pastaj ka bërë maksimumin dhe do jetë në raporte, do thosha, speciale në raport me mua. Por ashtu siç tha zonja ministre, do më lejoni që me gjithë respektin maksimal që kam patur për zotin Hajdari, si dhe si ish koleg nga prokuroria, të cilët e njoh mjaft mirë, pa i prokurizim më të vogël, e falenderoj për punën që ka bërë gjatë këtyre viteve dhe të gjithë kolegët që keni punuar bashkë me zotin Hajdari, dhe kjo do të jetë një rrugë jo që nis sot, por një rrugë e cila është nisur përpara kaq viteve, dhe e cila do të konsolidohet ditë pas dite dhe një stat të ri, sepse e kërkon vetë koha, e kërkon vetë direktivat e Bashkimit Evropian dhe vetë riorganizimi që do i bëhet të gjithë inspektoriateve, në inspektoratin e përgjithshëm, dhe që deri dje, në mos gaboj, inspektorati qendror i cili ka qenë, ka patur kompetenca këshilluese konsultative nga hyrja e ligjit 99 vitit 2024, ku për fat mirë ka qenë po ministra e cila e ka prezantuar Komisionin e Ligjeve në Parlamentin e Shqipërisë dhe për hir të vërtetë unë nuk e dija që do vije një ditë tu, kemi patur një bashkëpunim dhe një qasje shumë pozitive në raport me përmirësimin, siç ndodh
në komisionet parlamentare dhe në seancën plenare dhe bashkëpunimi në zonën ministre dhe me qeverinë do të jetë në kushtet maksimale. Sigurisht mendoj që 3 pika do më shoqërojnë gjatë gjithë periudhës që do të jem në krye të situatë e përgjithshme. Përkushtimi do të jetë maksimal, edhe nga pikpamja formale e orarit, po themi, kur vihet në punë, dhe deri orën që mbyllet, dhe unë ju garantoj që do të jem 24 orë, në 24 kushdo problem apo koleg do ketë apo varësi do ketë problematika për të informuar apo për të dhënë për të patur në çdo moment të kontakt. Dhe pa diskutim me ministrin, pa diskutim edhe me kryeministrin. Gjej rastin në këtë moment, sinqerisht, pavarësisht që me zonjën ministre, qoftë me ish kolegën Kilameti, apo me kryeministrin e Shqipërisë zotin Rama, kemi qenë në përballë njëri tjetrit, sepse kështu funksionon demokracia, një palë është majorancë, një palë tjetër është opozitë, por kurrë se kemi parë njëri tjetrin si armiq, por për të punuar dhe për të luftuar për të qenë diçka më mirë më përpara për Shqipërinë. Dhe për mua kjo është një sfidë, është një dorashk e hedhur nga kryeministri për të përmbushur këtë detyrë. Nuk është privilegj, absolutisht, është përgjegjësi jashtëzakonisht e madhe, pavarësisht që vin nga sistemi i drejtësisë për 15 vite dhe 20 vite në politikë, dhe që kemi pasur mundësi të njohim shumë gjëra, por atë që ka tha ministri në një moment, do të kemi pozitivitetin që në funksion të përmbushjes së detyrës, por dhe në funksion të respektimit të biznesit, i cili mendoj që është jashtëzakonisht e rëndësishme, sepse është ai që mbush për ditë buxhetin e shtetit me taksat dhe tatimet që paguhen, dhe që ne të gjithë ne këtu nga muaji i parë që deri në gjithë paguhemi nga taksat dhe nga tatimet nga aktiviteti i këtij biznesi. Që do të thotë një biznes shëndosh, një biznes me rregulla, respektimi i një biznesi të rregullt dhe lufta pa kompromis ndaj biznesit i cili abuzon, i cili është abuzues apo që bën gjithçka për të përfituar në mënyrë të paligjshme duke shkelur ligje, atëherë e kemi përmbushur detyrën dhe duke parandaluar ata. Kjo ka shumë rëndësi. Pra përkushtimi im do të jetë pa diskutim jashtëzakonisht i lartë. Dhe kjo në bashkëpunim me ju. Dhe ka shumë rëndësi integriteti moral. Drejtësi, shtylla 3. Drejtësi nga mua në raport me ju, drejtësi i drejtorëve në raport me varësit e tij, drejtësi varësi mas varësit deri tek i fundit inspektori dhe drejtësi në raport me biznesin. Ministra na la detyrën e parë në zyrë kur ishim bashkë që ditën e njëjtë do duhet një raport specifik i hollësishëm se si do të jetë sipërpara, çfarë programi, çfarë vizioni, diçka që do ndërtojmë në këto ditët e para, muajt e parë, javët e para dhe muajt e parë. Dhe sigurisht ministri mund ta thoshte edhe vetë që ditën e premten me gjithë kryeinspektorët përsëri do kemi një takim, që do të thotë që çdo ditë është jashtëzakonisht e rëndësishme. Çdo orë, çdo minutë është e rëndësishme për të punuar dhe për të vazhduar për të përmbushur detyrën. Do e mbyll vetëm me kaq. Korreksi do keni nga ana ime, respekt do keni nga ana ime, të njëjtën gjë do të dua edhe nga ju në raport me mua. Zero paragjykim për të parë deri tek i fundit që është në këtë sallë apo kudo ku janë të tjerët, por në saj të ditëve në vazhdim që secilit do shikojmë edhe analizës së punës për çdo drejtori apo për çdo individ që do kemi raportin, pastaj do shikojmë të ecë përpara. Edhe një herë ju falenderoj shumë përzemërsisht dhe na ecë mbar të gjithë. Shumë suksese, jam e bindur që të gjithë së bashku do ta përfundojmë vizionin. Faleminderit. Faleminderit gjithë.